Përshëndetje, unë jam Kisilda Sotiri. Nëse je e re këtu, të lutem bëj subscribe kanalit tim, pëlqeje dhe ndaje këtë video me miqt. Sot do të krijojmë një bonboniere. Përpara se të fillosh, përgatit materialet, të cilat do t'i lexosh në ekran. Po heq gjërat që nuk më duhen për momentin dhe do filloj nga krijimi. Organzën do ta hap dhe ndërkohë do të mbush tyllin duke vënë 5 karamelet në cepin e tij dhe duke bërë një palosje të lehtë. Më pas, palosja do të jetë më e fryrë, pra nuk do ta palosim shumë, thjesht do ta lëm që ajo të qëndrojë tylli i fryrë. E vendos tyllin me karamelet në qendër të organzës, po ta shikosh, unë e kam kapur në 2 cepat, pra organzën, dhe pas të krijoj rrudhat që kam dëshirë të shikoj, do bëj lidhjen me kordelen. Kordelja ashtu si e kam shënuar edhe tek karta në fillim është 45 cm. Bëj një lidhje, gongje dhe më pas lidhjen fjongo. Pas kësaj do të ngjis zemrën, por më përpara do të pres cepat e kordeles, të cilat mund t'i presësh në këtë mënyrë ose në një mënyrë tjetër. Ngjis zemrën dhe kjo është bonbonierja. Shpresoj të të ketë pëlqyer dhe ta krijosh edhe ti. Nëse ke dëshirë të mësosh më shumë rreth meje, punësime dhe kurseve online që ofroj, vizito kisildasotiri.com. Shihemi në video të radhës.